Përshëndetje. Përshëndetje, e njeh Klea? Po, Klea, e njoh shumë. Halo, Klea, je mirë? Hello, Bitasia, më të mirë? Mirë, faleminderit, mirë, faleminderit. Qa po bani? Si ja? Shumë mirë. Kozak, Qa menimi ke për... Mirë, qa menimi ke për Klean? Super, super njeri. Shumë Super funny, gocë e mirë. Shumë funny. Me pëlqen aura kësaj. Qa ftyre ka, rëf, si shejtan në në model. Ti qa- Është e E, barbri. Kozak. Shif fytyrën tone. Spice, qa ke me surratin tim tyre? Më fal, nuk të dëgjova A do- qa? Jo i them Kozaku, qa ka me surratin tim tyre, daj, qa do tire? Si si ra më më, si qind më dagu. Po ti si je? Ha, Po, si? si ti, ha? Tani, e, a do bëjmë një lojë ti, Arbrita, apo do me Po. ikër? Jo, luj, hajde, luj. Unë, ti e dim, unë këtu jam vetëm për luj. Tani si do ndajna? Ja, ta futën me domate, Kozak. O Kozak, mos i ha domatet, o Kozak. Pritim. O të keqe halla për ty, kujdes domate. Na të fuqim edhe këtë djalin, është djalë shumë i mirë. O, po, do na fusin në një që do na shaj ky, mo. Jo, më është djalë i mirë, a me dini për zotin, nuk ka... Kush është djali i mirë? e? Kush është djali i mirë? Kush është djali i mirë? Përshëndetje. A me dini, a që Për zotin është djalë i mirë, me pas hallë dy natës në aeroport, në rëpshpi. Ky shumë bamenu a TikToku tore. Ky është ky veç llafe ka, se gjo nuk të bë. Më tha i ditë hajde çu thash nuk ta Oja, jap. Brita, përshëndetje. Përshëndetje, Amedin, ai mirë. Jam Përse kushrini kjo? Gent Arifit. A njeh Gent Arifin? Normal që e njoh, kush nuk e njeh? Respekte për Polu ato. pak të ne klishave TikTokit. Se këta janë të ma lujt mendën. Klysh tyre, ku ti thu klysh tyre? Su që bëni ha hu ha hu ha hu kundër me, që mundoni sa të keq ta qit një njeri. Unë jam king jam be. Unë jam Qa familjarisht king. Bro. Ije, vesh, Arbrita, King më jam dhe pak zonë. familjarisht jam king. Goha maka. Qa po thu Kozak? Më dhe pak zonë. Ne jemi kinga familjarisht jemi kinga. Ne Lëshoje, kinga për mi me lëshu kinga. zonin? Po. Okej. O Arbrita, Po, Klea? Po, a me ky din. Armedi është kingu i Ora. TikTokut në motor. Ky e shklyn TikTokun komplet me motra ime. Ky e përdhen TikTokun. Kjo baba TikTokut e di që na i rruft me briz gjilet. Baba A, e shohim tash në lojë e shohim. Po, ç'baba. Kozak, si do am, Kozak? Unë me ti. Tani ky të bëhet me këtë Klean se shkojnë të dy bashkë. nuk e di. Jo, unë do po marr Brita se ju gjithmonë keni qenë me këtë Klean. Mos Jo e merr këtu, ty ej, fjalë. do lozim, ej, o ti, Arbrita, ti po dole e fundit, ti nuk del kur e fundit, po do gjush në një dhuratë, se ti nuk bë dënime. Ja, I pari jep dënim të fundit. Okej, hajde. Ti jam e din ke i dënim shumë të bukur. Do thush që je varikar E di streher. se gjithmonë shkoni me një qëllim që po ju dënimet. Hajde se këtu jam unë. Po çuna më Virus, zë çaj bie kja virus? Po të shohim Translate, nëse virus, humbi ju translate, se çfarë do translate. ndodhë. A me din, do thush 5 herë, je varikar, je varikar, je varikar. Ja i shek, më nxirrni nga ky A? mbreti TikTokut, dali para. Hajde ti jap një super dënim t'ja fus kokën lavatriçe prap. E ka zakon. Hajde like share, like share shpirt. A ka mundësi këtë bashkë jeni? Çuna. Unë i kam dënimat shumë me respekt. i kam Arbrita, dënimat. do me loz një tek e tek pastaj ty me të Po shkatruar. vreni, shumë faleminderit për fllovin, respekt. Arbrita. Tek e tek? Kush? Do, A o ka Klea, mundësi prishini këtë pak bashkë? lojën. O Klea, ta bëj tek e tek me këtë edhe hajde ti me grandën me krejt pastaj. Për zot. A më lene ta marrim të lojën dhe pastaj bëjnë se na çmendët. Po ka Po frikë. ky është si është ky si Unë rrot alles kari. gut, e respektiet, alles gut. O Kozak, mos më fol mua ashtu se do të preki keq. Po jo më vash, po të shaj, po të them që je Kujdes, gjasi o rrot Kozak, kari se ta me. ta ngatroj Nein, jetën. Toni. O vllai, Der mich thash noch me nie beleidigt, noch Valla, nie, mos u Toni. prek me mua, se unë ta ngatroj jetën, mos u prek me O mua. vllai, thash që je Aber er rrot hat auch kari mich në nicht zu kuptimin e beleidigen. mirë të A ka fjalës. o mundësi të vllai. rrësh në vendin tonë se unë ta ngatroj jetën. Gjesh lule, O gjesh vllai, lule. thash që je rrot kari. Rrëj gjuhën tonë në herë, valla, se te nuk. Kari, a Only kupton? event gifts, guys. Don't forget Pas keq. event gifts. Gjesh lule, gjesh A lule, ka gjesh mundësi lule, keq gjesh lule. bashkë? Kush e ka? Ora, Krejt jeni bashkë. 500 veta, çajeni tu bë. Hajde, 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 Krejt hajde. bashkë, a ka mundësi.